vej bashkë. Kjo është analizë. Kjo është analizë. Jo, po vej bashkë me juva, po të me juva. Jo, po të me juva. Po të qishoj me vëmendje. Ku dush bashkë e bojmë? Jo, jo, së paj bashkë. Po, një e u bo, qa u bo sot, basore e u bo. Basë vësh me zotin seka. Basore e me bo, po. Fakte të thuj, blenë, se është modelet, ju këmë thonë për e vjëllimit. Shqiptari i Kosovës, për kasë shqiptari i Republikë i Kosovës, modelin e qeverisës mirë nuk e ndronë. Me gjithë respektin, zotin Matoshi, ku pi gjonë ato modele që na nuk mi qojmë? Ardjan Gjini, Bali Muaremaj, po aspejshini? Aspejshini se propaganda e përshpojnë atë. Jo, gjash, dy. Po, po të mëhonë ju zini me mu menu si qeverisë. Dy, dy. Ju menoni besh si propagandor i qeverisë, si pushtetit. Po pra ndaj këtë... Jini bo më usha duhet e pushtetit, ka dalë buhë se pejtoni vetë analista. Ati. Urna, unë jam të bo analizë numrave, faktet mu si bastisni, me i manipulu. Për asy se faktin peshojmë, jo në atë shkëmbe. Dhe bendoj se është zero komuna, zotni. A ju kry zjedhjet, a ju kry, a ju kry zjedhjet. Për qëto komuna, zero komuna. Për qëto komuna, a ju në kry, a ju e kini fitur zero. A po propagandoj unë ati, kur për thot zero komuna. Zero komuna kini fitur. Leba, lirë. Ta i kanë fitur 5 herifat, këta tjetë ka 2. E që këtë grafi që të qarë që këtë? Ajo, këtësirë, nashtë njëse fitën, bile në dashme di. Po, shumë analizë që luar këtë. A është analizë këtë që e të fuqë që apë përpërpërpërpërë? Qita është nuk është analizë. Qita është nuk është analizë. Maksimumi është tri komuna që funksionon me i fitu. Si babadim e më jetë përpërë. E pse ku e fitën që i ka 27 min Po, ka përshirë që...